أغيب وذو اللطائف لا يغيب أغيب أغيب وذو اللطائف لا يغيب. دجوينا نجاريا që ka ndodhë në kone për nga merit sallallahu aleyhi ve sallam. Është kon një djallë e ka pas emir Tha'laba bin Abdurrahman. Ki djallë e ka marë emin djallë që ka kajtë shumë prej frigës të mërë. Ki djallë është nuk i kishë musë asë 16 vjetë. Ka si triton që i shqipna. Asë 16 vjetë. E thotë rike afër për nga merit sallallahu aleyhi ve sallam. Kur kisht nevoj t'i shkafe nga meri, e qoj ke këtë djalin, i thoj ke, kur kisht nevoj për e bubekrit apo e merit, i thoj ke, ja Thalema, shko thirma e bubekrit, shko thirma e merin, apo shko thuj kështu, kështu ka thonë për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. Një dit, i thoj për nga meri, sallallahu alaihi wasallam, ta ja Thalema, shko thë atë e bubekrit, edhe shko thë o meri, dhe të regoj se ka që për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka nevoj diçka për ju. Dhe del në kisa habi, del rrugës dhe kalon nga një shpi prej shpijave të ansarve në Medinë. Dhe ajo shpi e kish pas derën qef. Shpija ansarve e kish pas derën qef. E thot ki djalash kure pa derën qef, ishloj syt mbrendat ajo shpi. E pa një perde ishlu me një vend. Do të ma e shkon banja, apo kopatila, apo hamamgjiki që shkanë të përpara. E thot duke shiku ati, thot, era frinit dhe e largoj atë perde. Kur e largoj perde, thot, i e shkon një dhru duke u pastru, duke u lojt. Kur e pa, thot, e uli shikimin, u friku dhe u trishtu, thot, për nga meri Allahu, më ka të shumë unë për me akripunë, thot, unë kam pa haram. A ndarë, tre sahat me këshin filmin video? Yeah. A hini në internet 7 sahat si të Facebook, një slik me e pojër? Kur e pa, ju kujtu si për gjuna Allahu. Jo një sahat e disahat me shikue, më uknat, sa gjuna jem t'i bo Allahi. E uli shikimin edhe uli gjatë. E sot, për fat keq, kur hes në rrugës, ishim në aderat e muslimanve jam qefë. Gratë, lajnë, si janë vejesh me në shpi, i shepu shka përcen për rrugë. Vajzë të ndeshëm, duhet kjene kujdesi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka hub një edep, një moral, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë izni, të thonë, trokit janë derë, në kushbo tjetër, për vetë se njerëzit që kanë shpi të pregatitën. Se ku e di kusha mu vesh, mu dretue, nuk e dim kusha është. E përket në islam, kush shikon derën tënde, do a i duhet mu bëhe, ki e drejt me aqetësimi. Walika gjenun bi atfalin sivarin, a ka du i... Ja qaron si kush shikon derën tënde, nuk duhet më vendin tënde ku e kje. Edha jo ka ndasht taj, në hajtu të lop me këshirë, mës po lëbiz diqka. E kje drejt e në sinin me anëzirë. Synin kje drejt me anëzirë, që zgudzon me shikun haram, zgudzon me i kontrolu arjetet e muslimanve, zgudzon, e ki sahabi, kur e pa Allah së të ndërshëm, dhe kur ju kujtu se o t'i ba gjuna Allahi Gjeleshan hua Gjelalu, hiki dhe dole prej shpijes dhe nuk u këthije të pejgamberi a.s. Pse? Tha vallahi, kam shiku arjetin e muslimanve. Pa dash të ka bo, jo me qëllin, a bit ton, e vladi janë 17 vete, 18, po edhe tërma 30-40, na për televizorat të këshirë haram, na për kompjuterat të këshirë haram, slika të ju quen na për emela plakuric, kjo është gjuna, se i divion njerëzi, të ju shlu filma e kështu më ra. Devijim, devijim, duke të kolaj me e trus një dupe, e në tërë edhe mi shku ati, a më gjunajnë të Allah e kjetë ma. Po, lajzat, e ki sahabi, thot, wallahi, ka me zbritë Allah i të njësën të një ajet për mu. A dhe hikën dhe dalë dhe thot ose ka me mpërmendë Allah me munafikat. E pret për nga meri a.s. se po këthejet ki djallosh nuk këthejet. E priti një saat e dy su këthi. E priti një namaz për shumë namazin e drekës. E priti namazin tjetër të qindis nuk këthije. Dhe thanë more filoni nuk këthi Thalebe. E qova me kri një punë. Të një Rasul Allah do shtë të këthejet. Ashtë nuk i shka të këthejet. Kaloj një kohë tjetër Allah së të ndërshëm nuk këthi. Një dytë, dy dytë, pas taj për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, i tha, o Omar,
O Selman, radiallahu anhuma, tha dilni dhe gërkojna këtë djarë në për rrugët e Medinës. Basi një dytë dy sukësi, ka një sen, të dilni gërkojna në për rrugët e Medinës. Dalën të disa havi dhe gërkojna për rrugë, gërkojna për barqe, gërkojna për kopshte, në për ara, në për shdo vend, edhe nuk e gjojnë djali. Këthejnë të njarë, se nga nuk është. Priti për nga meri Allahot, bajgi kohë, dhe ajt djali nuk u përraqit. Pas ta i thot, o Omar, dhe o Selman, radiallahu anhuma, thot dilni dhe gërkojnja në tokë dhe në shkretin. Dilni jetë një shkretin, shtët, pas të sënë mrejnë në Medinë në qytet, atër o Selman, ose ka shku dikun. Atër dalëm të disa habi, teri sa mrim të një kodër e cila ka konë mes Mekkës dhe Medinës. Kur mrim e atë kodër një shonë disa të shobal, bedevi Arab, të rrit me dhanë. Në fund kodër, fjonar. Edhe kur i vesën këtë shobonin, thonë o filan, mës ke pa një djalë me këto cilësi, me këto cilësi. Thot jo, thot s'kam pa kur një, thot po, mës po vetë një për një djalë, vetëm që i ka, vetëm qafë. Tha nere nuk e kemi dita ja ka qajt, a s'ka qajt. Ne pët vetë nga shkert i bart, i madh, i shkurt, i gjon, i trash, kështu pët vetë nga. Thot në shtë cilësi se dim për para s'ka kajt, nuk e dim. Thot po ani, na trego atër, ku shkone që ti qajt ka shumë. Thot a i djalësh është, thot jeton nërë godër, a që nash. Thot ki që 14 dit, thot vetëm e nina të kajt. Të pizglu dhe të kajt, që 14 dit nërë godër. Thot Ameri, radiallanu ta, për kur zrifën a i pi kodrës? Tha vallahi, zlipën a i djallë prej kodrës, tha tu përëndu djeli, kur përëndon djeli, edhe pitha pak qumsh tombëll i mjelë nga tha prej dhanëva, ja japim tombëllin në pi, dhe qanë që ashtu thot, e mbush tombëllin me lotë duke qajtët edhe me nëzise pi. Thot edhe pastaj, hipën prapë kodrë. Omeri radiallahu anhu me Selmanin bashkë, Allah që është iknashtë me ta, thanë pastaj, thanë, ne ufqenëm. Tham, po qish mujna me zonë, tham, prit njëse dhe vijaj, kur prendon djeli pa qare, për shdo ditë se do me hongër, me pi. Thot, ufqehën të di, dha kur e pan, tha, kur prendoj djeli, tha, kur përshim në Thaale bin Abdurrahman, tha, po vjen, po i qojke hapat, kadal, kadal, tha, dhe qojke, tha, umbërzitke, tha, po hecke si kur zogi lodhë. 14 ditë, vetëm ka një bardak të ambël me pije. Tha edhe ne ufqehëm, tha kur e pa, kur e mërë tha me ngrojt, tha qumshti me pi, tha ja filloj qaje. Filloj qaje, shumë. Edhe tha me nzi se e pi, tha tondi. Dhe pastaj tha, e shloj gotën tokë, tha, dhe u drejtu drejt kodrës prapë. Tha kur u drejtu drejt kodrës, tha i dola para dhe e kapa. Kur e kapa, tha dhe kur e pa Selmanin, u trishtuaj, u frigu. Tha kom qoni, më lini vetë, më lini vetë. Tha më jo vëllahi. Slon vet, kemi artë me ne. Tha qka kërkojni për meje? Tha për nga meri Allahut, në ka qutë të të kërkojmë të... Sa i kujtjes që më konë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Tha për nga meri alaihi sallam, në ka qutë ti të të kërkojmë të gjojmë për shkua Thaaleve. Tha e dini qka? Qka kërkojmë për nga meri për meje? Tha nuk e din. Tha mës ka zbrit dhe një jetë për mu? Tha nuk e din. Mës ka shkujt Allah me munafikat? Subhanallah. Më më ka shkujt me munafikat? Tha nuk e din. Thot vetëm për nga meri Allahut, në ka quti me gjithë me të marë prapë. Tjetër se, nuk dim, pa astaj mundohet hike. Kur mundohet hike, e kaf Omeri dhe Selmani me fuqi. Thot dhe të vinshte për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Thot oju njerës, mosëm kuritni para njerëzive. Oju njerës, mosëm nëmqmojni para njerëzive. Më lini të vdestu në kodër, kur kush nuk e ti që kam bo. Më lini, lini të vdest, mosëm pështërsoni para njerëzive. Pa astaj e marën në Medine, e qenë në shpine vetë dhe shkon Omeri thët, ja Rasulullah, e këna gjithë Thaaleven. Thët, ku e gjithë të jamar? Ku e gjithë Thaaleven? Tha e kemi gjithë me një kodër mes Mekkës dhe Medinës. Tha nëse donë me ardhë, hajde ja Rasulullah. U që për nga Meri a.s. u drejtu u drejtë shpijës të Thaalevës. Kur hini shpine Thaalevës, e dëgjoj zonin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kurse Thaaleba 14 ditë pa ushqim, i shtrinë në tokë në shtëpinë e vet, ashtu si ku shtrihet një çelim o vlez të ndershëm. Ashtu kur e dëgjoj zonin e pejgamberit, u mundu të çohet në birr. U mundu të mbështetet kur hini pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ju afro pejgamberi alaihi salatu wasalam, u mbështet nga Thaalebas, e mor kokën e Thaalebas radhiyallahu anhu dhe e vum prehnin e vet. E vu të gujni vetë, dhe i tha, ja, Rasulullah,
Ta shloje ket kokë pe prejnit ton të ndërshëm, se koka im është mbush me haram. Koka ima mbush me haram. Si një jem ka po haram, ja Rasulallah. Si një jem ka po gjuna. Koma jotë është e pastër dhe ndërshme. Mëse përlon komën ton dhe me kryen temi, ja Rasulallah. Filloj qaje, lesë ndërshëm, bisa havi. Filloj qaje, se e dike një mëkat e ka po, pa qëllim. Qka do të thote që në mëkat, ti vojna me qëllim. Qka do të thote që e vladi janë, shkojna për videoklupe, marën audio, CD-ja, DVD-ja, me këshirë haram. Ekipa qëllim ka po haram. Dhe i thot për nga mjeri, alej, salatu, wa salam. Ma tërgju, qka po të shiran, qka po shpreson, ja, tha aleve. Tha ja, Rasulallah, shpresoj rahmetin Allahut. Rahmetin Allahut. Tha pas ta i thot për nga mjeri, alej, salatu, wa salam. Prej qka frigoshi, ja, tha aleve. Tha frigona prej dënimit Allahit, prej azabit Allahit. Tha, po qka gërkon ti, ja, tha aleve. Qka është presa jote ma shumë. Ta shpresoj që Allahot mi falë gjunahet. Shpresoj që Allahot mi falë gjunahet. Ta ja, Rasulallah, kërko falje të Allahot për mu. Lutë Allahon, Allahot të më falje. Po, dhe së ndërshëm. Kur i tha, ja, Rasulallah, shloje kokën te me prej gunit të në të ndërshëm. A e hosh për nga meri, tha, ta mamë se ti për e bo gjunah. Jo, tha, kur njëher, ja, thaleve. Jo, thaleve, se ke bo me qëllim. Ke bo tobe të Allah i gjeneshonu. E ke bu jetën të ndër shkatrim. Për shkak, se ti ke bo më katë, prej frigës të Allah i gjeneshonu, një frigë. Pas taj për nga meri, sa nësëm, filloj të bën dua për thaleve. O, zëtë falja, thaleve. O, zëtë falja, thaleve. Vinë ke rahmeti Allahot prej qëllit, bi thaleve. Duke qenë që ashtu thaleve. Tha, ja, Rasulallah. Tha, folja, thaleve. Ja, Rasulallah. Tha, jam të dëgjuta se nisem. Po hecen me skocit e me dhe mishit, si me konë bubrac. Po hetoj diçka me skocit e dhe mishit, diçka lëvizat, si me konë bubrac, ja Rasulallah. Për nga meri sallallahu se ta, ja thaleve, kjo është me lëkur naot. Kjo është vdekja të karë, tha thaleve. Shpirti tash për delja, thaleve. Kër i thakë shumë thaleve, tha, ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Hetë shahadet, thaleve. Pas ta i lesë të ndërshëm, e dini se frimarja fështëzor me darë, morë dy seherë frimë dhe thaleve dhe ndroj jetë o lesë të ndërshëm. Kështu mbaroj ki gjallosh i ri, asë 16 vite, u frikë prej Allahit Gjeleshanu dhe e rujke vetëm prej haramit, prej mëkatit, se e dike nuk ish problem gjunahi, po është problem kuj ka po gjunah, Allahum dhul gjelal, pas ta i dërzoj shpirtin Allahit Gjeleshanu hua Gjeleshanu, pas ta i e morë për nga meri sallallahu alai sallam, ja lajti gjenazën ti djaloshi të ri, pas ta i aveshi qepinin, pas ta i afali namazin, pas ta i embajtë dhe qite në tabut, embajtë sahabët ta qënë të varrezat, shtëpin e fundit që e kishtë e ki sahabi, dhe zdo njoni prej nesh që tje kejna fundit, zdo njoni prej nesh dhe qkon prej në palatit në varë, pas ta i pengamiri Allahut, hecke me majet e gishtave, sahabët jalirun vendin, se thanë bëm vakija, kina ngushtu uvën, pas ta ju afru omeri, tha ja Rasulallah, ta ka një liru vendin ti ja Rasulallah, se po hec me majet gishta, tha a, mjerë omer, tha sa me lek jenë nartë në gjennazën e thalevas, nuk kam kamët ku t'i shloj, kamës mu i me shlu rafsh, se shumë me lek kanar, gjenazën e thaleves me maj, sa ju pëndu të Allahu i sinqer, u pëndu të Allahu, për këtë kanë zbrit me lek të Allahu të prej qeli, me për cilë gjenazën e thaleves, o vlezër të ndërshëm, prej mëkatëve dhe gjunave tona, që vlezëri tonë së ta e fali namazin e gjenazës kërdesën. Po vlezni, kështu u pëndu ki sahabi, se këto pëshoj ke shumë mëkati, ishtë i vogël, amën e dishin të se kuj bën gjuna. Shikoni vlesë të ndërshëm, tregon për nga meri a.s. Një hadith dhe thot për nga meri sallallar se në të të kahi një gruë në zjarëmin e gjehenemit për një matë. Shikon, të të kam shelë në shpi, asë si ka dhën ushqim me hangër, asë si ka dhën ushqim me hangër, asë nuk e ka lëshu matë me hangër. Deri sa ka cof maca, kur ka cof, Allahu Gjeleshanu ka shtin gjehenem këtë grue për një kafsh, për një hajvanat. Nuk është pun e madhe me marrë me mshet një kafsh ndot, apo dikun tjetër, po është pun e madhe të rëtse se Allahu Gjeleshanu ke hidhrue. Pun e vogël, amën po qëti kanë zjarëmi në gjehenemit, për këtë duhet tjena të kujdeshëm, ndaj mëkateve të vogla, ndaj gjunaheve të vogla, se bën vakijën shkak,
që na çojnë zjarmin e xhehenemit. Allahu xhaleshan na mbrojë inshallah prej zjarmit të xhehenemit. Vllazni, motra të ndarshme, Allahu xhaleshan ka krijesa të tjera që adhurojnë Allahun më shumë se ne, i bojnë ibadet më shumë se ne dhe janë më shumë se ne. Në hadithin Buhari dhe në Muslim, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam se është një shtëpi në qiell e ka emrin Beitul Ma'mur. Atje thot çdo herë hin melek, ka 70,000 melek hin, falen dhe dalen dhe nuk thehen ma, nuk thehen ma të erin ditën i kiameti, se duen t'hin me lektjer mi bo i badet Allahin Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu. Dhe këto Allah së ndërshëm, nuk i bën gjuna Allahin Gjellëshanu, për këtë lasni duhet të jena të kujdeshëm prej mëkateve të vogla, prej gjunave të vogla, se vëllohi mund më mledhe të shumë dhe mujna me hinë gjehnem, mujna mu bazab në varë, të lusëm Allahun, që Allahot në mbrojë i shrapin mëkateve të vogla. Pashtu edhe prej të mdoja, pasaj, mos mendojni vetëm mëkatet e vogla ju shtojnë gjehnem, po edhe pun të vogla ju shtojnë gjennetin Allahun Gjeleshanu. Tregon për nga meri a.s. Tëtë se ka hini njeri në gjennetin Allahot, vetëm disa fjera pëse ka e prej rrugës. Një tjetër grupë ka hinë gjennetin Allahot, vetëm pëse ka shkoq hurmë dhe ja ka dhonë bibijave të vetën s'ka ngërë për veti. Shikoni, edhe me vepra të mira mujna me hinë gjennetin Allahut. A mon pa bo i badet, pa i bo farzët, pes kushtet islamit, s'ka dhe timoni. Nuk ka, vles të ndeshëm, ta lusëm Allah, që Allah të naboj për gjenet live, dhe mos naboj për gjenem live, naboj për ative të cilët frik në Allah, Gjeleshanu, prej mëkateve të vogla dhe prej të mdojave, ta lusëm Allah që Allah të naboj për sukses në vepra të mira. Lusë Allahun që Allah të na fali gjënat tona, na bashkon gjennetul Firdaus, dhe gjithë musliman kudo që janë që Allah të ndihmon, dhe me gjennet inshallah ti gëzon, ku kena shlu është prej Allah, ku kena babu është prej një dhe përshetani. Lusë më Allah që inshallah Allah të na përcon këtë din, dhe të vdes na me iman, ku e hamdillahi rabbil alamin, Allahu në shpërblet, Allahu në gjemon. أغيب وذل الطائف لا يغيب ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم أرجو رجاء لا يخيب لا يخيب وأسأله السلامة من زماني